Shkëlqësia juaj, faleminderit për këtë intervistë për Euronews Serbia. Qëllimi kryesor i vizitës suaj në Serbi është të koordinoheni me autoritetet serbe dhe t'i asistoni ato me politiket për emigracionin. Cilat janë arritjet në këtë fushë? Look, since January this year until now we have Që për janarit të këtij viti kemi një shpërthim të emigracionit ilegal nga Ballkani Perëndimor. Pjesërisht kjo shpjegohet nga lëvizjet post-pandemike dhe udhëtimet turistike. Por mendoj se situata në Ballkanin Perëndimor kërkon një koordinim më të gjerë mes institucioneve europiane dhe partnerëve në Ballkan, për arsyen e thjeshtë se me emigracionin duhet të përballemi bashkarisht. between the European Union institutions and our friends and partners in Western Balkans for a very simple reason. Ndaj unë kam nisur turi në Ballkanin Perëndimor. Isha në Shkup, tani në Beograd dhe do të vazhdoj në Tiranë dhe Sarajevo. Dhe qëllimi i këtyre kontakteve është bashkëpunimi me partnerët për të menaxhuar më mirë kufijt, për të ofruar më shumë mbështetje në menaxhimin e refugjatëve dhe qendrave të pritjes, për të ndihmuar prokurorinë dhe gjyqësorin në luftimin e trafiqeve, për të vendosur në të njëjtën linjë politikat vendore me ato të Bashkimit Evropian dhe për të krijuar kushtet për një prani më të theksuar të Frontex. Refugee and migration centers to help the judiciary, the prosecutors to continue fighting against smuggling, to align visa policies with third countries with EU visa policy, and also to create the conditions for a Në këtë aspekt, Serbia ka qenë një partner shumë konstruktiv dhe falenderoj presidentin dhe kryeministren për mbështetjen e tyre. useful, constructive partner, and I am grateful both to the President and the Prime Minister for their ample support. Ju sapo u kthyet nga nënshkrimi një marrëveshje për lehtësimin apo asistimin e Serbisë në frenimin e emigracionit. A mund të na thoni diçka më shumë për këtë marrëveshje? Yes, as you probably know, we have been already supporting very generously. Po, sikurse ju e dini, ne kemi mbështetur bujarisht qeverinë serbe. Sot ne po shkruajmë një faqe të re. We have signed an agreement that would provide 37 million. Kemi nënshkruar një marrëveshje që do t'i jap Serbisë 37 milion euro jo vetëm për emigracionin, por edhe për shërbimet shëndetësore për emigrantët, bashkë me një zinxhir shërbimesh dhe në fund do t'jenë 20 milion euro të tjerë, që bëjnë 57 milion për këtë vend. Pra, është një kontribut i rëndësishëm. Money for this country, which is an important contribution. On top of that, we will be also Krahas kësaj, ne do të punojmë me të gjithë partnerët e Ballkanit Perëndimor, duke ofruar mbështetje financiare prej 30 milion eurosh për të ndihmuar prokurorinë dhe gjyqësorin që të bëjnë një betejë më agresive ndaj trafiqeve. struggle against smugglers and traffickers. We have to break the business. Duhet të thyejmë këtë biznes ilegal dhe do të ndihmojmë partnerët Ballkanas për të arritur këtë. Ndaj jam i gëzuar që shkruajtëm një faqe të re këtu në Beograd. That this new page was drafted and signed today in Belgrade. Now, how much of a problem is that the 22 countries... Sa probleme është kur 22 vende me të cilat Serbia ka regjim të lirë vizash, nuk janë të njëjtat vende me të cilat BE ka regjim të lirë vizash. Kemi dëgjuar se Brukseli ka probleme me disa vende, qytetarët e të cilave përdorin Serbinë si trampolin për të hyrë në BE. A keni diskutuar këtë problem? Is that the problem and did you discuss it? Yes, we did discuss it, and it makes perfect sense. Po, e kemi diskutuar dhe kjo ka shumë kuptim. Duke qenë se Serbia ka akses të lirë në Bashkimin Evropian, është logjike që çdo marrëveshje vizash që Serbia ka me vende që nuk i përkasin Bashkimit Evropian të përshtatet me tonat. It should be aligned in a way that makes sense. So this is something that I think it's Kjo është diçka shumë e lehtë për t'u shpjeguar dhe për t'u kuptuar, dhe jam shumë mirënjohës për faktin se qeveria serbe është shprehur e gatshme për mbështetjen e këtyre politikave. Kjo është diçka të cilën e kam mirëpritur. with this alignment, and this is something that I greatly welcome and appreciate. Yes, we heard President Vučić saying that Serbia is... Po, ne kemi dëgjuar presidentin Vučić të thotë se Serbia do të përshtas politikat e saj për vizat me ato evropiane.
Por çfarë hapësh konkret duhet të marrë Serbia përveç atyre kundër trafiqeve? Should be taken in Serbia to mitigate, except for the fight. Dhe, a mendoni se takimi i fundit me Serbisë, Austrisë dhe Hungarisë ishte në linjë me politikat e BE-s? Serbia and Austria and Hungary were in alignment with the EU policies on that? Yes, absolutely. We are in full alignment with the initiative by Po, absolutisht. Ne jemi në të njëjtën linjë me nismën e liderëve austriak dhe hungarez me presidentin I Vučić. speak for Team Europe, so I represent all 27 members. Unë flas për Europën dhe përfaqësoj të 27 vendet anëtare të Unionit. Por në të njëjtën kohë më duhet të them se është një nder që interlokutorët në Beograd e kuptuan se çfarë është në lojë. U jam mirënjohës për këtë. And I'm grateful to that. For Serbia, as I said, our focus would be the alliance. Sa i takon Serbisë, në fokus do të kemi përshtatjen e politikave, mbështetjen e vazhdueshme financiare dhe përmirësimin e kushteve për një pranim më të fortë të Frontex, jo vetëm në kufi me Bullgarinë, por edhe në atë mes Serbisë dhe Maqedonisë së Veriut. Speaking on broader issues, Sa u takon çështjeve më të rëndësishme, cilat ishin rezultatet e takimit të Komunitetit Evropian në Prag? A është Komisioni i kënaqur me to? of Europe met in Brussels. Is the Commission satisfied with the outcome? Yes, we are. I think it is a very encouraging development. Po, jemi. Është një zhvillim shumë inkurajues. Kemi parë diçka të re që jo vetëm e bën familjen më të bashkuar, por edhe e zgjeron atë. And, you know, even in real life, it's always nice. Edhe në jetën reale është bukur të jesh me një familje të zgjeruar. Ishte një ide e mirë, u mbajt në një moment të vështirë gjeopolitik për liderët tanë politik. Shumë konflikte u diskutuan për herë të parë në Prag. Njerëzit folën me njëri tjetrin dhe u mirëkuptuan që si europian ne duhet të shkojmë përtej procedurave kufizuese të institucioneve tona. There was, for the first time in Prague, some sort of rapprochement. Ishte mirë që diskutuam me miq dhe partnerët përtej kufive të bisedimeve të para antarësimit. Beyond the confines of our institutional procedures. For example, it's always good to discuss. Ndaj ishte një takim shumë konstruktiv, pozitiv, dhe presidenti Vučić parafroi qëndrimin e tij me tonin. Or neighborhood policy. So it was an eagle's view of Europe, very constructive, very positive, and President Vučić, who attended the meeting, also confirmed his assessment with mine. And what were the reactions in Cilat ishin reagimet në Bruksel ndaj vendimeve që kanë të bëjnë me energjinë, sanksionet e mëtejshme dhe kërkesës së Ballkanit Perëndimor që të përjashtohen nga disa sanksione? Western Balkans to try to get a small to be excused of some sanctions? Yes, I don't think that Prague was meant to be as a moment for this. Nuk mendoj se takimi i Pragës ishte një takim për vendimarrje, por ishte një moment i kuptimit të pozicioneve të njëri tjetrit dhe në këtë aspekt e kuptoj mirë thelbin e pyetjes suaj. Your question, of course, I'm not in charge of energy and I don't want to. Unë jam komisioneri i energjisë dhe nuk dua të flas për vendime që do të publikohen më vonë, në dhjetor, por ajo që mund të them është se në Prag u zhvilluan bisedime. Also as a result of the discussions in Prague, but also as a result of ongoing discussions. Ne e kuptojmë se çfarë është në lojë në Serbi dhe në vendet të tjera të Ballkanit Perëndimor, sa i takon energjisë. Kemi ende një muaj gjysmë për të punuar së bashku dhe jam besim plot se do të gjejmë një zgjidhje për shqetësimet e gjithkujt. Until December to continue working together. I'm rather confident that at the end we will Nuk kemi arritur ende këtu, por do të arrijmë. everybody's sensitivities. We're not yet there, but we'll get there. And what is the general Dhe cila është atmosfera e përgjithshme ose qasja e përgjithshme e KE-s kur bëhet fjalë për përshtatjen e linjave politike të Serbisë me ato të BE-s? foreign policy with the European Union? Well, Serbia has a vocation to become Serbia është thirrur për t'u bërë, shpresojmë së shpejti antare plot e Bashkimit Evropian. Ajo është antare e familjes dhe do të gjejë vendin në zemër të Unionit ton.
Nuk kam dyshime për këtë. doubt about it. This, under no circumstances, should mean Kjo në asnjë rrethan nuk do të thotë se Serbia duhet të shkëputjet nga lidhjet e saj historike, kulturore apo sociale me vendet e tjera të Europës. Nuk jetojmë në kohë staliniste. Nuk mund të mendojmë të gjithë të njëjtën gjë. Ne jemi të bashkuar në diversitetin ton. we do not think the same. We are very united in our diversity, if you like. Ndaj mendoj se dikush duhet të bëjë dallimin mes nevojës për përshtatjen e politikave me klubin ku ju doni të aderoni dhe ruajtjes së lidhjeve kulturore me të tjerët. You aspire to be, and maintaining your cultural. Unë nuk e shoh këtë si domosdoshmërisht antietike. Don't see this as necessarily antithetic. I'm asking you this because some European leaders during the Po ju pyes sepse disa liderë evropian deklaruan gjatë asamblesë së përgjithshme të OKB-s se nuk është koha për neutralitet përballë valës së dhunës që po shohim në Ukrainë. Ndaj mesazhi ishte, ose jeni me ne ose kundër nesh. A ka prirje të tilla në Komisionin Evropian? are there such tones in the European Commission? Yes, there is a sensitivity. I will not hide that in these difficult moments where many people within the European Po ekziston ndjesia, dhe këtë nuk do ta fsheh, se në këto momente të vështira kur shumë njerëz në Europë po vuajnë pasojat e kësaj lufte të paligjshme në Ukrainë, shumë lider po shohin përreth dhe presin që të gjithë të ndajnë të njëjtin qëndrim politik, sidomos tek ata që duan të aderojnë tek ne. the project in these difficult moments, and in particular those who aspire to be with us. Ndaj mund të them se momenti në OKB nuk ishte më i miri i mundshëm, por unë largohem nga Beogradi me bindjen e palëkundur se kjo nuk do të devijojë zotimin e Serbisë për ta lidhur të ardhmen dhe fatin e saj me Bashkimin Evropian. Derail the Serbians' commitment to link their future and their destiny to the European Union. And finally, the broadest question in the Dhe në fund pyetja kryesore. Në kohën kur ka një luftë në zhvillim, kur ka sanksione energjetike, kur Evropa është ende larg gjetjes së mjeteve energjetike për të zëvendësuar furnizimet ruse, dhe kur infrastruktura energjetike është e dëmtuar, sa kohë mendoni se do t'i duhet Evropës për të rikuperuar? energy infrastructure is being damaged, how much do you think it will affect and for how long the European way of life? Yes, I think I understand this question perfectly. And E kuptoj shumë mirë pyetjen tuaj dhe nëse shihni që prej 2010-s, modeli politik i Bashkimit Evropian ka qenë ai i menaxhimit të krizave, që është bërë normaliteti i ri. crisis management situation. In fact, crisis management Në vitet e fundit jemi marrë më shumë me kriza se sa me situata normaliteti. Ishin kriza financiare, Brexit, emigracioni, pandemia dhe tani lufta. Por ka dy përfundime që nxirren nga kjo. crisis, Brexit, migration crisis, the pandemic, now the war. But there are two conclusions out of this that also answer to your question. Conclusion number one, E para se Europa rezultoi shumë më fleksibël dhe më e fortë nga sa shpresonin shumë nga armiqtë tanë, apo nga sa prisnin shumë vëzhgues. Ne u tronditëm, por nuk u rrëzuam, dhe në gjithë këto kriza, zgjidhjet europiane mjaftonin për t'i bërë kontrast kërcënimeve. but we did not collapse. And in all these crises, European solutions were always sufficient to counter the threat. That's number one conclusion. And conclusion number two, Dhe përfundimi i dytë është se të gjitha këto kriza ndihmuan Europën të kalojë nga një epokë pafajësie apo naiviteti drejt një epoke të re pohimi, ku Europa nuk është vetëm e pëlqyer dhe e respektuar, por nga e cila kanë edhe frikë për kapacitetet e saj për të kundërsulmuar, për të organizuar, për shembull, duke blerë armatime për Ukrainën, duke luftuar propagandën dhe duke mbrojtur demokracinë. to organize buying weapons for Ukraine, buying, fighting counter propaganda, defending democracy. I'm rather optimistic. Unë jam optimist për stilin europian të jetesës, sepse rezultoi një mburojë dhe njëkohësisht një mjet për ta bërë jetën tonë më të mirë. To make our lives better. Your Excellency. Shkëlqësi, faleminderit që folët për Euronews Serbia. Faleminderit juve.